market, nërkohë që ne në vazhdim do të shkojmë në Istoga, atje ku e kemi kolegën tonë Merje Megashi. Po, përshëndetje Jehona, përshëndetje për gjithë shikuesit e Klan Kosovës. Si që the, ne lajmërohemi nga Istogu, ku kemi qëndruar prej dy ditësh për të raportuar mbi zhvillimet e kopaskoshme që kanë shoqëruar procesin e votimit në këtë komunë. Dhe nga vëzhgimi ynë mund të them se ajo që ka karakterizuar Istogu në, domethënë, ditën e djeshme, ditën e 6 shtatorit, është një klim absolutisht e qetë zgjedhjesh. Procesi zgjedhore ka shkuar pa probleme, te këtu ka pasur ndonje problematikë teknike, ndryshe edhe pjesëmarrja në votime ka qenë e kënaqshme, pak të në kështu thonë në të dhënat nga KQZ që na vine, që pjesëmarrja është relativisht e mirë, dhe më thonë diku 38% qytetarëve, dhe më thonë e votuesve, kanë ushtruar të drejten e tyre, pra janë trende pozitive, ndryshe edhe sot dhe Istogu është zgjuar i qetë me qytetarëve, qytetarët që janë kthyer për ditëshmërisë së tyre. Njëjtë ka vepruar dhe kryetari kësaj komune, Haki Rugova, të cilin e gjetëm në zyren e tij këtu në Istog, dhe me të cilin tani do të zhvillojmë një intervistë të shkurtër. Atëherë, zoti Rugova, fillimisht faleminderit për kohën tuaj. A mund të dim se si është humori juaj sot? Është pak që në zyrem keni gjetë, po pak se bim vanume, ma shumë se herave tjera, ma me vënesje marë, po gjithësësi. Une, në pytje në humori, une menej që është standard, është normal, në më thonë, goti që po e përjetoj, sigurisht që më një vëllet pak më të fort kom orës atë në zyre, gjatë tonë fushate, gjatë periudës fushat, kom qenë gjithë dit në zyre të komunës, s'po kur gjithë dite e këmbo, aktivitetet politike zedhore e këmbo në pas dite, shtu që tash do të fillojmë ato realizimin e projekteve për këtë vetë, dhe më thonë kjo është një ditë standarde, normale, punës, me një vëllet ma të fëqishëm se Istogu ka dalë në këtu zjedhe. Unë jam shumë i lumtur që ka zhvillu një proces me në Istogu të i mirë, jashtëzakonisht i mirë, ma i mirë se erave tjera, nuk ka pas asni, unë e vlerësoj edhe aktivitetet edhe sjelljet e partive të ndryshme politike që kanë ngarruar në Istogut, vërtet është tregu një kulturë e mirë, sjelljes së vetë qytetarëve, edhe unë e kom vizituar dje që atë tëm ditës qendrat e votimit, ka pas një vërtet një lëvizje shumë normale, shumë e qetë, shumë e bile dhe solim në mund të quaj. Pjekuri? Pjekuri, edhe unë me zdojnë që ka dalë mirë. Zotë Rugova, të dalëm i tash pak të kë rezultatet, në basë dënave preliminare nga Komisioni Qëndrori Zgjedhjeve në këtë komunë, po pri në pëndshëm, do shta lidhja demokratike e Kosovës, diku 26%. Si ishin i rezultatet? Po na kemi, në basë komisionerve tonë, vëzhguzve tonë që kemi pasë, rezultati më bramëshëm, në ndikon kemi dalë me 49% si lidhe demokratike me 8300 vota. Me përsigurisht, këj numri i vota nuk do të bije, mund të bije përqindja, numri i votave kë ka qenë një sunim që unë e kom thonë dhe publikisht, në të bimin qëndrore që Istogu do t'i ketë minimum 8000 vota lidha demokratike në Istog, bazuar në 2017, kur kemi pas 6820 vota, eksakt, dhe të thotë është një rritje konsiderushme, dhe kjo përqindje fitores LDK-s është bindëse në Istog dhe është me modhja në këtë Kosovë, në më thonë, në këtë komunat. Zotë Rugova, po në nivel, në rang vendi, a janë përmbushur pritje tuaja? Më thonë të drejtë, në nuk e kam komprit ma shumë. Ka qenë jo vetëm rezultati ambicjeve të mija, ta është përflasë për pozicione të nivellit qëndror të partijës, për komprit pak ma shumë, jo binqëm ma shumë, për unë e komprit që LDK-a do tjetë e para. Mirë për ta është shko që të arsyet cilat janë ato janë temat e cilat do të diskutohen ma në qështë partijës. Pak duat të lidhën pak këtu edhe sondajët, ndoshta që ka dalë të para të kanë qenë. Po, printe, që ka mund të këtë ndikuar?
Po unë nuk e morë shumë ato sondaje, pra dhe pse kom pas një uri i dhe të ty në sondaje, në vërtet diçka ka ndohë, dikun kemi gabue, dhe të të... Ajo është një qashtje një analize më të këllësishme, cilë dhe ta baj kryesia partijës, kryetari partijës, gjithë në shtabi zgjedhore tjera, vërtet dikun kemi dështue, dhe ajo sigurisht është rezultati dështimit tonë. Nuk mund të fajsa e s'ken tjetër, nuk është po ndonjë agresivitet ndërsjell me subjekte, apo ndonjë ndikim jashtëm, ndonjë faktor jashtëm, që ka ndikua në rezultatin e këtyne zgjedhe dhe qëfar janë. Më thonë, pradej, kjo është e mira e përgjithshme këtyne zgjedhe, më thonë, kjo është vlerësimi përgjithshëm që vërtet është për lakmi. Këto e në vlerësimi edhe ndërkëmtarëve, sa pisha, unë, më thonë, është edhe kjo është një përmirësim i qartë i moshit e Kosovës, tërsi edhe zgjedhjet procesit demokratik që ka ndodhur. Dhe çka është më e mira, unë menoj edhe një gjohë që ka dalë si rezultat, është dëshmue që nuk mund në gjithëherë të blehet vota. Më thonë, për kundër përpjekjeve dhe mundësive të subjekte ndryshme politike që kanë pas kapacitetet blerjes të në votave, nuk kanë hasë bashkë në mirë kuptim të vetë qytetarët. Qytetarët kanë qenë në nivel lartë, dhe më thonë, unë e vlerësoj këtë. Falënderit shumë, zoti Rubova. Në studio e patëm në një lidhje të drejt për drejt kryetarin e Sogut, Haki Rugovën, i cili i uroj qytetarët dhe subjektet politike në këtë komunë për pjekurin apo qëtësin e treguar gjatë procesit të votimit, linja për ju në studio.